Të nderuar deputete, sot po flasim, respektivisht do të flas për një krim të klasit parë, për një krim të organizuar mirë, për një krim që vazhdon për 15 vite me radhë dhe që përbën një prej plaçkitjeve më të mëdha të shtetarëve prej përfundimit të luftës e deri më sot. Të plaçkitur janë mbi 800.000 mërgjimtar shqiptar, gati gjysma e popullsisë së Kosovës, ndërsa vlera e plaçkës është mbi 200 milion euro. Plaçkitës janë Byroja e Sigurimit Kartonit të Gjelbër, që përbën një strukturë mafioze e cila mbështetet nga përfaqësuesit e shtetit. Secili mërgjimtar që vjen në Kosovë detyrohet paguaj për kartonin e Gjelbër në Kosovë, edhe pse secili prej tyre e bën këtë pagesë në vendin e jashtëm ku jeton. Mërgjimtari paguan dy fish dhe paguan kot. Arsyeja e vetme pse duhet të bëjë një pagesë të tillë është pasurimi i mafisë së sigurimeve të automjeteve. Në qershor të vitit 2001 ishte marrë një vendim nga Asambleja e Përgjithshme e Këshillit të Byros në Gjenevë për ta instaluar një model të veçantë për Kosovën për kartonin e Gjelbër. Ky vendim nuk u shfrytëzua kurrë dhe nuk u bë asnjëherë publik. A e dini pse? Sepse mafia e sigurimeve dhe përfaqësuesit e saj politik brenda shtetit nuk do të mund t'i plaçkitnin 200 milion euro. Në fillim të muajit prill të vitit 2014, Këshilli i Byros Evropiane ishte pajtuar që të lejohet shitja e kartonit të Gjelbër për Kosovën, por marrëveshja nuk u finalizua për shkak të refuzimit nga kompanitë e sigurimit të Kosovës. Ky është një akt kriminal, zonja dhe zotrinj. Po a dini pse nuk është arritur kjo marrëveshje? Sepse 200 milion euro fitim nuk i kanë ngopur akoma barkun e tyre. Ata i duan 300 milion, ata i duan 400 milion, ata i duan 500 milion, ata janë të pangopshëm. Kosova kishte mundësi të bënte marrëveshje bilaterale me vendet e tjera për të rregulluar këtë çështje. Nga 46 shtete të anëtarësuara në Gjenevë, 12 prej tyre kanë vetëm marrëveshje bilaterale. Kosova ka memorandume mirëkuptimi vetëm me Shqipërinë dhe Maqedoninë. Pyetni ministrin e jashtëm pse nuk ka bërë marrëveshje bilaterale. Nuk ka bërë marrëveshje bilaterale sepse krimi dhe pasurimi i pafund i mafizëve dhe politikanëve të përfshirë brenda saj do të përfundonte. Pra kjo është arsyeja. Krijimi i monopolit i kartelit, në mirë me thonë, nga ana e sigurimeve në kundërshtim me ligjin, aprovimi dhe heshtje i shkeljes ligjore për monopolin nga ana e institucioneve të kapura nga pushteti, sabotimi me qëllim të plaçkitjes i marrëveshjes së Gjenevës, përfitimi i më tepër se 200 milion euro në mënyrë të paligjshme, nuk janë vetëm çështje e... Regjia, të lutem, edhe pak ja liron fjalën. Përfitimi i më tepër se 200 milion euro në mënyrë të paligjshme nuk janë vetëm çështje e një debati parlamentar dhe qëndrimeve politike, por çështje urgjente e prokurorit të shtetit. Në emër të mërgjimtarëve dhe në emër të gjithë atyre qytetarëve të Kosovës që paguajnë çmime marramendse për të dalë qoftë edhe në krahasi dhe që ndjejnë veten të mashtruar, të plaçkitur dhe diskriminuar, ftoj prokurorin e shtetit që të fillojë hetimet. Aktorët e krimit janë të njohur, midis tyre zoti Pacoli dhe vllau i ministrit të jashtëm Gani Thaçi. Shuma e krimit prej 200 milion eurosh është e njohur dhe del nga raporti i BÇK-s. Shkeljet ligjore janë të dokumentuara, përfaqësuesit politik të dyshuar për krim mund t'i gjeni të fotografuar dhe me emra në konferencën e kompanive të sigurimeve me 28 mars 2013. I panjohur është vetëm fakti se a do të bëni detyrën tuaj si prokuror. Zoti Lumezi ju ftoi publikisht të deklaroheni se a do të filloni hetimet apo do të heshni.